Sito dove prova le persone che trovano come COVID-19 c'è una istruzione per voi chiesa del nome. Pudo di noi da trai trova una casa. Dove si abbia da persona su di a duan del nome, apre da fekit. Ne kemi shprehur dhe të tjera për çdo rast të dyshuar apo të konfirmuar ndiqet protokolli kundrejt izolimit dhe vetë karantinimit për personat që janë pa simptoma dhe pa klinik. Sigurisht po ndiqet protokolli. Sa fëmijë ka pasur të shtuar për COVID tek pediatria? Deri në këtë moment asnjë person i moshës pediatrike nuk ka qenë i shtruar apo i hospitalizuar në pediatri.